Pasi mazhoranca nuk mundi ta shkarkojë në kuvend, Presidenti i Republikës Ilir Meta u kthye edhe më fort në reagimin e tij, duke kujtuar një vjetorin e marrjes së çmimit Luani i Art nga Venecia, por duke kujtuar kështu përmes një videoje mitingun e 2 marsit, Presidenti Ilir Meta ka bërë edhe 3 zotime. Populli flet vetë me zërin dhe votën e tij, po afron ora që të rimarrë tërësisht sovranitetin në duart e tij. Deputetët 100% nga populli, Presidenti i Republikës nga populli, Ligji për zhbllokimin e së drejtës kushtetuese për referendumet. Presidenti thotë se riangazhohet që së bashku me Parlamentin e ardhshëm të miratojë ligjin për referendumet në mënyrë që armiqt e popullit të mos lodhen kaq shumë duke folur në emër të tij, pasi populli flet me zërin dhe votën e tij. Kreu i shtetit thotë se populli 2 marsit është garancia më e mirë dhe populli do largohet nga bulevardi vetëm ditën kur të miratohet ligji për referendumet.